been to Belgrade thousands of times. Are you from Belgrade? No, I am from Albania. I am famous in Albania. Ah, okay. Maybe I think you know me in TikTok because I'm famous. I have 4,400 people. You see? Do you really? Do you see? Oh no, yeah. 400, No, I didn't 4,500. I didn't know that. I just recognized the. Do you know Serbia? You're going in Serbia? I've been to Belgrade 10 times. Ah, okay. In Albania, no? Where are you from? Albania, I've been twice. Where are you from? Where are you from? From England? How did you know that? Because I see your face. Your face is look from England. Yeah. Yes. Why do you have so many followers? No seven. I have 5,000 people live. No, why do you have so I am many? famous. I am comedian in Albania. I am Are number you? one. Are you really? Yes. Oh, okay. Can I? What's your name? I'll follow you. Okay, thank you. E edhe pak vinë dy pjella çuna. E vinë dy pjella dishi me lek. Show me. I write name, I write you, no problem. Fire, Fire 9. What's the name? Fire, Fire 9. Number 9. Fire, Fire 9. Yes. As Pak in- karge apur. Como si fuera fuego? O rëpqima, i kam një tre kamikaz të shtëpi, o rëpqima, nisa kam shtëpinë, 2 minuta kam. 2 minuta, dhe më jep një herë është përndaj live, nëse jam të më pa. Ku ka pjellë më se vjen këtu më bulesi jam vetëm unë. What is this, Instagram or TikTok? Instagram. No, Instagram. In TikTok. I am live in TikTok. But you I am don't famous in TikTok. you don't have Instagram. I have Instagram, but today is block people report me. I have hair, herpes. Could you put it on Instagram? Herpes, I thought they are. Huh? What? Could you put it on Instagram? So Do you have TikTok? no, I don't. I am in TikTok. I have 5,500 people. You see? You understand or no? I can see. Yeah. But do you have Instagram? My Instagram is blocked because I have herpes. Si thuhet mërkar ata se hackers, you know hackers? Yes. People report me my block my account. Ha vllai, a ika? Kujdes si shive motrën, e prishë makinën. You understand or no? I understand what you're saying. Yeah. But do you have um? Okay. A So të më ta futi karën pjell, ha? could you put it? I do have TikTok. Really, I'm joking. Put it on there. My TikTok. Ah, you joking? No I was problem. joking, love. I was Ta joking. hong kësha pjellin. Më ta fusi qime sonë, do marrë një dy pjella. This is my TikTok, you see? You see? Oh my God, you're live. Yes. I have 6,000 people. Yeah. Do you message me after I follow back you? Do you vacation here, yes? Ang kësha mundin. Don't be rude. What? Thank you very much. Okay, goodbye. I qeke vari karse, i se të qiva racën, i se të qiva mod, ish knajsi se ta lakarit me ty. E, o çuna, edhe pak vinja ato dy pjellat, vinja dy kolumbiane. Inshallah, pa pita shëvjesh. Hajde haj makarona, thot leje mutin, jo më shpirë se. Pas ka ikër këqi. Pas ka ikër këqi, ta qifsha motrën. Thashë, më sa prep që aty se deshja qiva rëp. Sa tap që ngin poshtë. Iku, you go, good night. Hello. Qisha motrën. Qifsha rëp, varikarës Anglie. Si shë në pjellë mirë, qisha rëp. Kaloj shteti, varikarin. Po kaloj shteti. Rëp të erdhi milicia në në moda. Që vi keni? Ali! I! Milicia! pi kanë drilgi. Pi, a që ty ke parë Roma, edhe është ulmi të vëdim. Pi, apo vjen arrestonja. Alo, alo, milicia. Po më rritë të rritë kohë të ty ullë. Është me kostum zi, e kam pa në televizion, edhe që aty është ullë edhe është në kërkim internacional. Pi, pi. Apo vjen arrestonja. Pi, pi. Edhe vini arrestonje, pi. E, o çuna, edhe pak vin dy pidha. Edhe pak vin dy pidha më dhomë. Ej, na gjuni në Egipt. Oh, brother, hi. Where are you from? I love your sister, brother. You Shqipsha girlfriend, you good girlfriend. Kiss you, baby. Hi, hi, brother. I love your girlfriend. Shqipsha motra, do ty. U qiva rëp, u shkardheva motrat. Ju sa patova, u qiva racën. Oh my God, fiesta? A hola, amore. O, qa pila, qa kar. Kanë të ardhë dy pila mi qi me lek. Se di që shkujt o Kris, vari kare, nuk e pash mesazhin. Ja ki qi motrën sa shpejt iku. Okej, Kris. Si e normal. Sër, kar. O ja qi motrën, s'ka pill motrën se vjene. S'ki lek o kar, thot. Do qish, po jep me Paypal mër kar. I kam TikTok. Eli, i, është një që aty i qitë njës, pë, edhe aty shi drill, pi. Alo, milicia. Alo, pi. Është një që aty i qitë njës, edhe pi shi drill gjinjes, pë. Është mi kostum zi, edhe për helmon gjinje. Pi, alo, apo vjen arrestonja, hajde. Që tu, nuk e qendra, kryzimi kjo, pi. Po kanë më është bllokuar se s'kan kam i, kanë kam ja qi mo, do tash bllokon Instagramin në s'ka. Ja u qi rob, më gjithë që ma keni blloku Instagramin, ja u qi motra. Ja u shkardhej rob pjet. A morë tash. Ti që ma ki blloku Instagramin, unë ti qi rob ty, e kush ka respekt për ty, edhe kush ta ka dhënë dorën ty, unë ja qi mbesën e vogël. Ta qi motra, unë të dhash bllokoj Instagramin, po mos më ha kare, se unë s'ha buk me ta. As më rrët kare. Hi. Hello. Qa byllsh pas këtë qisha motrën. Byll vari karin. Po s'ka pjellë më dhe më që më bllokon Instagramin. I'm a car. Bravo. Hola. Hello. Am kësha pidhin. Janë të ardhë tre pidha, mër dy pidha se thosh të ne. Janë të ardhë dy pidha. Janë të ardhë dy pidha. Are you live? Yes, brother. On what? What? On TikTok. Yes, in TikTok. Where are you from? What's up, TikTok? Where are you from? Holland. Holland. Yes, man. Spreek Nederlands. Ik spreek Nederlands. Ah, okay. Hey, You hey. come in vacation here? I am here for work. For work? Yes. Ah, që në tip spioni, tip pjellë robë, do you like Barcelona? It's a good place, man. For what you work here? Because Holland is have good life. I had to go to Expo. Ah? I had to go to a fair. Ah, okay, nice. Do you like Barcelona? Very good, sir. Very good. Very good, huh? You live here? Yes, I live here, brother. Nice place to live. Yes. You are TikTok? coming with the family or alone? No, with colleagues. Colleagues? Yes. Okay, how much you have here, you live in here? Sorry? How much you have you living here in Barcelona? How much? How much you coming living here? How many? How many? How many time? Oh, day? 4 days. 4 days. 4 days. Yes. 4 days, huh? Very good time. Very good. Very good time. Spjuni me pak fjalë. Thank you, sir. Okay, Have a do, great evening. do you like boy, brother? I like boy. You like boy? No? Hey, buenas noches. Why, brother? I like you. Qifsha motrën. Qifsha rëpt. Unë të alli karë me qenë dhe policë, rëpqim. Pjell motra. O, qisha rëp në pjell. Në bish në gjë tjetër, valla. A të më pa njëra që ne kam vjen me qesh. A të më pa njëra vjen me qesh. Jimmy. O sa shtrenjtë. Ok, amico, per favore, questa per tua. Uno papier, paper, paper. Tu sempre di già. A si isha gocë, ta unë ka gocë në pjell, ja ha mundin gocës tate. Bëm dhëndra shtëpi tane, qisha rëp, qi si familje, qi ty, qi vjerrën, qi edhe vjerrin. Ju qi motra gjithë, ju qi rratë, ju mysën karë. U qi rëp, pjell, rëp, qim. Që kam ta kari me ty, rëp, qim. Qisha motrën. Pjell, rëp, qi, sa darë dy pjella. Janë darë dy pjella dhe pak, shpërndanja levi, shpërndanja, bëni like edhe share. Se janë darë dy pjella me rëp shtëpi, nuk rej. A shumë thonë vdek familja për 20 minuta. Pjella me lek më për vari gari. Vale, ahora sí. Hola. Hola more. Po bësh ma derë dhe karin vdek familja. Shpërthej kari, o kar kam 5 ditë. U bona bëshim duke pa shi pjella dhe sot. Jepi çuna, futja me share, futja me share, gjithë bosh, shpërndanja, shpërndanja, shpërndanja. Futja me share se të bëhet twerk ja hëngsha pjellin. Jepi çuna, gjithë bosh. Jepni, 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 vetëm me share, vetëm me share. Wait, baby. Alexa, stop. Listen me, baby. Me, I am good person. Okay? You play with me, you are correct, good person. I play with every time. I say 5,000, I give 6,000, okay? You 2 minute, baby, you put in good music, go back to work, baby. 2 minutes? Maybe 1 minute. 'Cause I will, TikTok will Okay, end 1 my minute, live. I want, 30 minutes. My One account minute. will be gone. Hey, 1 minute, 30 second, okay? Alexa, play twerk, twerk it like Miley. E, a jeni gati çuna, shpërndani, ai shamaj se shpërndani, e shpërndava, ose mos hani shajt me. Meet me if I come there. Yes, you coming for me, baby. You famous after very famous because I'm famous Albania. Hiq, e lënë më Oh my God. Okay, I come back. Bye bye. Bye, guys. Bye bye. Të hangsha pjellin, okay, të hangsha ndjenjat seksuale. Hajde, më ik tash se pa ti qi rëp, tash se ti qiva rracë. A të arrej pjellë rëp shima, apo jo, se ja qiva rëp. Jam të prit dy pjella më dhomë. Qa mia re, ma rrat kaj, mia re, aja sa për pjellë vari kars. Hi, baby. Hello. Hi, girl. Ju shifsha motrat. Hello. Ju shifsha rëp. Pjanec e karit, ju shifsha rëp. I se na rrujtë e kajtë më shkujtë privat, vari kars. A qave byllën a qave, legen. Na rrujtë e karin. Hello, pi. Ti që ma ki blaku, ka me të shi motrën pjellin. E, ti që ma ki bloku Instagramin, unë kam as bloku, o pjellë rëp, shumë të të shi familjen. Ta të shi motrën, kush të rej, kush së përton ty, të shi rëp. Edhe që ta ka dhënë dorën, ta shkërdhem besën. Ose do të pjellë, më tha 20 minuta, o bën 20 minuta, rëp, prit. Sa kam live? Po i ka kam as më shkuj mirë privat se më qave karin. 37 minuta. U kësoja që isha rëp. O qa pjedhi që e se ka lërë rrugër, o ta hëngë sha pëllën o zë. Qa super kardinal pjedhi. E ka për ma të, ma ik me që ta rëpqima, por qa i ka shurrelca, rëpqima, fisqima, se pjau qi motra. E, ka ka ka, ki ki ki, kimja. Eli, pi, mi, si. Shqipëria. Ai, si shovi njerëz në kartë, që nga rrotkari ke. Leja se të kap të arrat në një kop, pastaj të ja qira. A, ja, qifsha rëtë që ty në kaq urrelë, se që ty në tre vllezëve, sa janë, sa katër, gjashtë, sa janë. Se bëjnë si vllezën, ja u qifsha rëtë, që janë shok. Say ja, nein, doch. O qa pidhi o kartë. Like the answer is like Hi baby. Hello. Qisha motrën. Po je mërë qifsha rëp, qa bone? Je qifsha rëp, qifsha motrën. Je gara sindrom adam, qifsha rëp, bandit dyshi. Je gara rrëtkari. Je go varigarist. Qa ka, qa s'ka në TikTok, qia rëp. Në fakt, ky TikTok do t'i kontrolloj se ka shumë njerëz s'mundem, mi pari unë. E pa na gjuni në gjomër, po shifi pidha të ikë për disko, shifi, shifi. Shifi kurvat. Ajo qifsha rëp. Ik mërë shishi rëp këqimi, edhe budallë di me ma qu live-in, t'ja qi motrën. Shishi budallë, edhe budallë di me ma qu live-in rëp qimi. Qa pidh motrën, ma qaj prep. Shishi rëp qimi. Ti është mja qirë, pësë me pas më shirë. Kjo budallë i djallëzum. Oh, shif sa ka shku krahu. A ka me vërtet që ka shokar, se kujtoni jo. Po. Që të shtrëngoj shi? E. Ato arë që të pidha, për po pidhën me mu. Ja qiva rëp. E së më ka shkujnë privatisht, ja qi rëp. Akoma janë qëto tuaregat, shia, motrën, pjedhër e shoku. Si kanë qenë fillim qëto tuaregat. Super makina kanë qenë, ja shisha rëp, s'është më ta fol ta kanë fol. Me qëta, as me ble buk s'ka ble mo me dojë. Atar që e kur mos ja qiva rëp. O, shi kam po lam shpijet. Hello, P. Hi. Hi, girl. Girl, guy, ka 80 vjeqe. E plaka ime është më e bukur. E, pa na gjuni në gjë, më vetëm që ky gjujt rëp. Na gjuni në gjë, o çuna. O, shkujt i vdek familja. O, Y, O, Y, E. Që të me thonë, O, O, Y, E. Ju që dini spanisht, është e shajtë me qërren. O, Y, E. Që të thot? Ku ma më rëpqimja? Sa më qimja? Sa më. Unë vetëm, këta mund t'i bëj vetëm me rrejt, nuk rrej me rëp shtëpia. Bëz qimin mund ta thej, për me rrejt nuk rrej. Qa pidhi që ka aty mrena, ja shisha rëp. Janë të arë dy pidha, o kar. E unë si kar, ishe taksi. E, manja live-in takut, a sa ra me rëp shtëpie, qa rëp shkërdhymar, si ikën direkt sa ika unë. Ju që keni nejtë respekt, ju rritë zoti familjen. A ju që të vini pastaj ku ka një gjë interesant, ju qifsha motrat, respekte. Hello, I, milicia. Është një që tu Shqipënis? I, edhe i bio shtëpia, po, është haj. E ka dhënë edhe televizioni, e ka pa televizion. I, a po vjen e arrestonja? I, që tu mund qendër, po, në Bruxelles jena, pi. Pi, te Monshëria. Ke ky bari këtu, i shqiptarit e Monshëria, pi, jam që tu në Bruxelles, edhe jam të këqyrë, është mena në lokal, pi. Është një i Shqipënisë edhe ju vjedh shtëpia një gjinjës, i vjedh shtëpia, është hajn, hajn. Hajn i hajnis është, pi. gjë me rëp shtëpi, o çuna, se s'kena lek në motër. Na quni në gjë për respekt me rëp shtëpi, por se do të mi kthy tani, do të mi adhon asaj gocës. Se janë dy pidha. Kam 5 ditë pa shi, o kar. Qa do më qëta, do me pa live-in? Yes, good. What? You want for see this? Huh? You want for see? Just no, this. No, these no, are the- because TikTok. Yes, brother. How are you? Good, fine. Are you famous? Yes, number one Albania, brother. Albania. Yes. Albania. Yes, because I'm the boxman, brother. Because yes. You look dangerous. I look, yes, of course. Thank you very much. Thank you. Where are you from? Argentina. Argentina. Oh, I you have respect. I you have know Franco de girlfriend. Anglia. I have girlfriend from Argentina before. Nice to meet, nice to meet you. Respect for you. That's so nice. Nice to meet you, Nice brother. to meet you. Nice to meet What's you. your name? Justo. Gusto. My And name yours? is Fire. Nice to meet you. What's your name? Fire. Sebastian. Fire. You Sebastian. Nice to Sebastian. meet. Nice to meet, Nice to brother. meet Nice you, to meet. brother. Respect for you. You have like two big yes. water balls in your Yeah, Yes, actually, brother. Do you you look want like for a- me one? No. Respect for you. Nice to meet. Nice to meet. Thank you, are the thank good you. man. Yes. Nice to meet. Kalishte. Hey, Nice do you to meet. know, by the way, do you know Franco Tenaglia? I know, o qisha rëmbi, dhe ja dori tabela. Do ta mbyll, do ta hap, ja dori tabela për birë si, atë qisha motrën. How much you are? A më pidh rëps me gjithë atë më dorë qisha motrën. E, do ta mbyll, do ta hap, që mos e erdhën. Dështë me fol. A? Tarragona. A e di se ku është, e di, rrit zoti. Qa bëhet? A kemi marrë për qefi hongë shap pidhë në zot. Pse më që kjo rëp qima, se si bët mirë aty pidhë rëp. Që ky greku qëtu, ha? A kja pidhë rëp shumë burr. Hajde, rrit zoti, respekte çuna, e rëp shumë mirë. Oh, you are so beautiful, baby. Qa pidhi qeka. Qia motrën. Me pisë në një gjë tjetër, vllai. E, kështu më paguj nesi bilet që këtë Barcelonën. Na të duam shumë, thot nga Fieri. E, ma bllokon një rëp të qim Instagramit, do t'ja qi familjen atë ditën, do t'ja qi motrën. Ja qiva ta rëp në pjell. Na mori madhe, respekte. U, pas ka lokal qëtu poshtë. Që po qëtu poshtë, apo që nga fast food, që nga? U ta hongë shabëdhë në zët. Avash, avash, se po të në kamerë, pastaj se më zorre. Kali. I kam unë thot 4, thot do vish. Mos ta hani kari, se na po me tall karin. Eli! Pi! E, do vinë dy pidha për 20 minuta. Me rëp shtëpie. Kështu më ka thonë, nonë e modë. Me lek janë vari karin. Njënën e njifni. Qa ke më qish, a modë? A good? Hola. Se ma mirë shna ja hikë kot për fillim për pahat, vari kari. Ka karin, qish ka rëp. S'më rësa të ta qiva modën, ti qiva rëp. A pas jam i mërzitëm, qiva rëp palosëm tokë. Qa rri që kjo rëp qim që të mrapa, se ja qiva motrën? A? Ja shkërdheva rëp, ja qiva fisin, ja qiva motrën. Po të prisja, thot njoni. Ej, ti që ma ki bloku Instagramit, do ta qi motrën. Ik me qifsha rëp të sara, blok qifsha motrën. Hec blok qifsha rëp. Qifsha racën, snapi fare, se po ti qi rëp. Rëp jo. Pak familja jo, është me qanë. Ik. I se ta qiva rëp, ju qiva motrët juve rë, snapi fajt, snapi karit. Ju qifsha rëp, snapin e kem pas torin, s'ke nevojë me tregu ju qifsha rëp. Si ju qiva racën. Ai paguj që o kar. Paguj të karin. Ti qi rëp ty edhe aty në Kosovare që du me më kap mu, ta qi familjen. Se unë jam gati pidha motë, unë qështu rri, unë pa vetëm ja bëj qështu herë, ja qi motrat në bjell. Për thik s'mu ma mori të pidh rëpsha, se gjuj ma shumë se këta unë. Ja u qi motrat, ja u qi rëp. Qifsha motra, ju qifsha rëp në pjellë, se na keni qa karin. Po që për të lënë që kërë kam për t'ja qi mund në shishtë në cep. Do t'ja qi, ti thom ik mos të shoh më shumë, se ti qiva rëp. T'ka sha mojsi, s'ka punë me ikë se pe ju qi rëp në pjellë, si ja qi familjen që më shanë mu. Ja qi ta në rëp. O Jona, o qa pyllë me ta hongë sha pjellin, o zot. O Jona, si bot me ta qi familjen pak. E, për 15 minuta vinë dy pjella në dhomë. Gjendja e ronë. Koqja, qift koqja motën ju qift rëp. I si u qiva rracën, rëp qima. E njerëz diqen e rumë, si u shkardheva rëp. Ka sha, o ju qifsha rëp, ju që jeni kaq urreca që dilni. Kush ka thënë se s'bjen dashti, s'ka besu fjalët e ti. E ka rëp qim Kosovës, ata qiva kosovare. Ti qiva rëp, rëp qim. Kush ka më të tyrë rëp qim pa dhëm, qisha rëp, një dhëm pa një dhëm ja. Dhëm qia modën shtrem. Qia rëp vinë me hark, ikë se po ti qi rëp, rëp qim Kosovë, qifsha kosovare. Jeni mbledhja 5 rëp qima, dilni me radhë. Si pjell motra. Kush ka thënë se s'bjen dashni, s'ka besu fjalët e ti. Oh, brother, good. Where you from? Brazil. Arabic. Ah? Por que tu és? Ah, por quê? Por que si si? Po biznes si? Jo rëpsh. Qifsha motrën. Rëp qim, se ta qiva rracën. Ku ka pjellë mu mos isha ashtu në cep, se sa marrë të shkush telefonin. Hola, que guapa. On kësha pjellin. Fiesta, fiesta, party baby tonight. On kësha birën e pjellit. Ik marrë kasi se bëj ma hatin, se na keni hëngër kare, nuk e bëj ma. Pa rri që kjo rëpqim që të më cepe si pjell motra, është një pjell rëpsh. A do të bardhë, po me se po ta qi motrën pjell, po ti qi rëp dy edhe të bardhës. Ta qiva rracën. Pa kanë edhe i dopë më për na metë në dorë se po ja qi familjen. O Tunisia! O amigo! O Kari! O Zëbi! Qifsha rëp në bjell. A thua mos iku rëp qimi. Rriga që dore si pjell motë, si fuks, të më cep, si rëp qim rriga. Ja qia të motrët në bjell. Ta gap ta rrej, ashtu t'ja qi motrën në bjell. Kish ka thënë që s'bjen dashni, s'ka besu fjall. Ik vjen na faka kur s'dën ti, ik se te qiva ras, u qiva motrat. Si u qiva motrat, mos dini më që aty jo ju pes që jeni keq urrejca, dini një pes rëpqima. Si u qiva motrat në bjell, rëpqima. U shkërdheva rëp. Njerëz diqen e rum. E o çuna të vinë që tash edhe pak do vinë katër pjellë, dy pjella se thash katër, se u gatrova. Dy pjella do vinë. Edhe pak tani. Pa i si e pa temë që ky. I se ta qiva modën ty ma ta shkojat ha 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 ha. I se ti qiva rëp, ta qiva familjen, ta qiva motrën. Ta shnjerëzova rracën. I qiva ta në rëp.